Policia kërkon kthimin e kartë monedhave rënë nga kamioni i mbushur me para. Policia kërkon kthimin e një shume prej 30.000 dollarësh, të cilat rënë nga ana e pasme i kamioni në Michigan të SBA-s. Oficerët që u përgjigjen një incident i trafikut të enjtë gjetën shoferët e automjeteve, të cilët po përpiqeshin të mblidhnin kartë monedhat e hedhura. Pronari i tha policisë se kishte lënë aksidentalisht një kuti që mbante para në pjesën e pasme të kamionit. Deri të shtunën, të zotit ju kthyen rreth 7.000 dollar, duke bërë që policia të postonte një mesazh falënderimi në Facebook. Dy 17 vjeçar kthyen 630 dollar tek autoritetet, ndërsa një grua dha gati 4.000 dollar. Nga vendi ku ran parat, oficerët arritën të mblidhnin vetëm 2.470 dollar, donë se blokuan rrugën me qëllim që të gjenin kartë monedhat. Në një apel drejtuar qytetarve, policia kërkoi që kushdo që kishte mbledhur parat t'i kthente ato.